jemi rikthyer pas ofertës së partnerit tonë BC TV, e përmendni Flori, në fakt do të ndalemi tek një nga, le të themi, personazhet pikant të protestës që u zhvillua në Kapitol apo pushtimit që i bën Kapitolit një nga ngjarjet më pa precedent në historinë e Shtetit të Bashkuara të Amerikës. Mes tyre ishte edhe Alite, mes gjithë protestuesve që pam gjatë ditës së dieshme dhe i komentuan në fakt fotot pikante. Alite, mbështetës në fakt i zjarrt i Donald Trump, ish antar, ish pjesëtar i familjes Gambino në vitet 80-90 dhe ish krau i djathtë i John Gottit. Në vitet 2000 Alite, i cili është me origjinë shqiptare, mori aratin dhe u kap në Brazil në 2004 për të bërë më pas një pakt me qeverinë e Shtetit Bashkuara të Amerikës. Vendosi më pas të ndihmoj pikërisht autoritetet amerikane dhe të dëshmoj kundër krye-mafiozit të grupit Gambino. Por dje u pa me shqiponjën dhe me flamurin shqiptar, pra me simbolet shqiptare në mes të kësaj proteste dhe u përfol si një nga organizatorët. Duam të dim se sa e vërtet është dhe pse vendosi ta bëj këtë gjë, kështu që Alite ka pranuar ftesën në Shqipëria Live për të qenë në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Mr. Alite. Yes, hi. Welcome to Albania Live. Mirë se erdhe në Shqipëria Live. Tani, natyrisht, I'm going to just explain for the public that our interview is going to be, it's live broadcasting, but in English. Pra, intervista do të, duke që themi transmetim të drejtë për drejtë, do të përpiqemi ta përkthejmë kështu në mënyrë simultane. Ne duhet ta themi në fakt që kemi patur një përgjigje të vonë edhe për shkak të diferencës së kohës, ne nuk donim që ta humbisnim këtë intervistë, kështu që do të jetë një përkthim simultan. Kështu që pyetja kryesore është se si u gjend zoti Alite në këtë protestë dhe nëse është vërtet një nga organizatorët e saj. Mr. Alite, can you explain us your involvement in the protest and the fact that many media reported that you were one of the organizers of this protest? You know, as you well know, that you just said, I used to be involved in the mafia. And I walked away from that life because of a very good friend of mine, Dave Gentile, taught me a different way to live my life. And now I can recognize, obviously, corruption and the playbook of the mafia that became the mafia of the United States government. Okay, let me translate. Pra, thot zoti Alite që siç më shpjeguat edhe informuat publikun, unë kam qenë pjesëtar i familjeve mafioze, por kam ndryshuar totalisht stilin e jetesës, por unë dita të kuptoj dhe të njoh rolin e mafjes në korrupsion, thot ai. Shohim se cila do të jetë lidhja me zgjedhjet. Yes. One of the greatest crime fighters that is well known in Albania and through the world is Rudolph Giuliani. He was a district attorney here, attorney general, and the mayor of New York City. He's one of the highest integrity people in this country. And when people call him a liar and say there is no corruption in this country, it's an absolute disgrace to the Constitution and the people that lost their lives for America. Pra, zoti Alite thotë që i referohet Rudi Giulianit, ish kryetarit të Bashkisë së New Yorkut, dhe do na shpjegoj më pas edhe lidhjen. Ai thotë që kur njerëzit e quajnë atë gënjeshtar, duke mohuar faktin që në Shtetet Bashkuara të Amerikës të ketë korrupsion, në fakt është një padrejtësi shumë e madhe, po ta kuptojmë pse. Why do you think so? And can you explain us the connection between the elections the riot and also Mr. Giuliani? Pra, po e pyes na bëj lidhjen me zgjedhjet, por edhe protestën që ndodhi në Kapitol. Let me show you something. Can you see this? Okay. These are Marines. One of the Marine veterans here is Brian Basho. These are young kids from every nationality, black, Spanish, Indian. They're all in this picture. They're young boys that lost their lives, some of them fighting for this country. And there's thousands and thousands for the integrity of this country, for the American flag, and for freedom. Okay. Our government, Joe Biden, and a good amount of both sides, the Republican and Democrat, are completely corrupt. Okay. They're trying to push an agenda of socialism and communism on our country. Okay, let me translate, please, for the Albanian public. Sapo na tregoj një foto ku janë disa veteranë, disa marines të cilët kanë humbur jetën në luftime të ndryshme të Shtetit Bashkuara të Amerikës, por ai bën akuzat e forta ndaj presidentit të sapo zgjedhur apo tashmë fitoria të cilit u vulos nga Kongresi Amerikan, Joe Biden, të cilin akuzon për korrupsion. Dhe se kërkon që të vendos në fakt një sistem për cilin Alite thotë se është një sistem komunist dhe socialist. Yeah. When we lose this country of freedom, the rest of the world will lose their chance ever of having freedom or keeping their freedom. We are the leader of the world.
Pra nëse vetë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është duke u diskutuar kjo liria për cilën po flitet, atëherë do të humbas lirin edhe vendet e tjera të botës. But why? Why do you think you are going to lose this freedom and you are going into communism with Joe Biden? Pra po e pyes pse mendon që do të ketë komunizëm në presidencën e Joe Biden dhe do të humbas kjo lloj lirie? This is a complete insult to anybody's intellect that they can believe Joe Biden had the most votes ever in an election campaigning from his basement. He didn't even come close to winning this election. They're not fooling the people of the United States of America. This is a ridiculous statement by our country to place somebody in that position that isn't corrupt. His son, Hunter Biden's corrupt. So you are convinced the votes were stolen? Oh, that's obvious to the whole country. I mean, it's not even an election. This isn't about Donald Trump or Joe Biden. This is about pushing communism. Let's translate. Në fakt, John Alite është duke thënë se mund të ketë qenë një ndër gënjeshtra më të mëdha sipas tij për faktin që Joe Biden ka qenë një ndër presidentët që ka marrë më shumë vota në bazë, pra në terren. Dhe kjo është një gënjeshtër që sipas tij nuk duhet besuar, sepse dhe s'ka dyshime që janë vjedhur votat, sipas tij, gjithmonë sipas zotit Alite dhe asaj çfarë po na thotë. Për të cilat ne duhet ta sqarojmë për publikun edhe në Capitol Hill. Arsyeja pse është bërë kjo protest ka qenë pikërisht për këtë arsye. Kolegji zgjedhor vendosi Joe Biden si fitues zyrtar dhe presidentin e Shteteve të Bashkuara, ndërkohë që Trump bërë një status. Jo vetëm aq, po perimuash kundërshton rezultatin e këtyre zgjedhjeve duke pretenduar po këtë gjë, pra vjedhjen e votës edhe vjedhjen e zgjedhjeve. Yes, Mr. Alite. So for 6 months, our country, our cities, our states, our people were being killed, our stores were being burnt, our people were being threatened, tortured, hit, and our government, like Joe Biden, and most of our government sat down idle and allowed it to happen. They actually helped it to happen by BLM and Antifa. You think that in 6 months it's going to happen all of that? This all happened the last 6 months in the United States. Okay. Pra, thot një sër ngjarjesh të cilat kanë ndodhur 6 muajt e fundit, për cilat John Alite mendon që ka qenë shkaktar edhe gjithë kjo situatë, pra vjedhja e votës edhe situata e zgjedhjes së Biden. The time it's passing, në fakt koha është duke kaluar dhe unë do doja që ta pyesja pak. A ka qenë ai realisht një ndër organizatorët e kësaj proteste, se po zgjatemi ndoshta pak në përgjigje. Mr. Alite, are you one of the organizers of this riot? It wasn't a riot, it was a protest. A protest, as you wish. As you wish. And every person in this country, women, children, Muslims, Catholic, Protestants. Yeah, but every protest, it has an organizer or a group that leads all these protests. Usually, this is how it happens. Çdo proteste ka një organizator. Were you one of them? I was just one person in many that helped bring protesters to Washington, D.C. to voice a peaceful protest. Okay, pra ka qenë një prej tyre, ka qenë një prej personave të cilët kanë nxitur që të organizohen njerëzit, pra të mblidhen, të grumbullohen njerëzit të protestojnë. Por për ta sqaruar, thirrje të një proteste paqësore, të paktën kështu thot zoti Alita. Yeah. The problem is our government was funding and help funding BLM and Antifa, which are movements that are political. They're not for Black Lives Matter. I'm for the black kids, minority kids, white kids, Spanish kids, Indian, or any religion. I'm for them. But our government isn't. They're under the pretense of using those words and those letters as terminologies to push an agenda what they want. And they allow the killing and the fires and the attacks of our police and our streets for 6 months, and they never said a word. And our media is controlled by big tech and the deep state, where we don't have a media any longer that is fair and is free and under the First Amendment. Talking about the news. Pra, natyrisht flet gjithmonë për referuar ngjarjeve që kanë ndodhur në 6 muajt e fundit, faktin, por edhe me akuzat forta se nuk ka më liri të medias në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çka natyrisht është deklaratë e fortë. Mr. Alite. Protestat e forta për Black Lives Matter, në fakt edhe protestat që ne kemi parë pikërisht të nxitura nga vrasja e figurave të cilët janë edhe John Floyd.
Pra, janë afroamerikan. Mr. Alite, you saw the Albanian flag among many flags in the protest, right? Were you carrying that flag? At times, different people carry different Albanian flags. Yes, at one time I carried the Albanian flag. I love our country. No, I mean yesterday. I mean in the protest in the capital. At some points, yes, I had Albanian flags I was carrying besides what I was wearing. Okay. There's thousands of Albanians there. Several thousands of Albanians. Every culture was there. Okay. Albanians, blacks, Spanish. Pra kanë qenë every mira culture shqiptar, was there. thot zoti Alite, në protestën që u zhvillua në Kapitol dhe natyrisht ka mbajtur mes të tjerave edhe flamurin shqiptar. Why? Why carrying this Albanian flag? Just the last question. Pse flamurin shqiptar? The Albanians that come and that remember communist Albania understands what a regime of China and communist Albania used to be. That'll never happen in this country. We won't allow it. And the Albanians won't allow it. They remember when Albania was communist, and we will not allow that to happen again in this country. Okay. And Joe Biden and the rest of the government are trying to push that socialism and communist agenda. I see. Pra, zoti Alite thotë që kanë qenë me mira shqiptar që kanë protestuar si edhe nga komsi të ndryshme, po sepse shqiptarët sipas tij, pra flamuri shqiptar ishte i rëndësishëm në këtë protestë, sepse shqiptarët më mirë se sa popujt e tjerë e dinë e njohin komunizmin dhe pikërisht ata do të ndihmojnë, thot ai, që të mos lejojnë vendosjen e komunizmit në Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe vendosjen e këtij regjimi, thot ai, kështu e quan, të Joe Biden. For how long are you going to be in this protest? And in 20th January, the presidency will change. Joe Biden will be the official president. Pra, sa do të zjas kjo protesta, sepse 20 janari do të jetë edhe dita që do të ndryshojë gjithçka. Joe Biden and his whole regime of government is a radical regime. They won't be accepted by anybody in this country. Our numbers will only grow. This isn't about President Trump. This is about America. This is about our Constitution. This is about crime fighters like Rudy Giuliani that understands they're trying to take America away from us. This fight will never stop. Pra, kjo luftë nuk do të përfundojë dhe në një farë forme I drejtohet se kjo nuk është në emër të presidentit Trump, po kjo është në emër të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mr. Alite, thank you very much for this interview, for everything. Thank you. Falenderojmë dhe Gjon Aliten për shpjegimet që na dha edhe deklaratat e tij, edhe pse me akuza shumë të forta. Shkojmë me një publicitet të rikthehemi, do të flasim me një 25 vjeçar që ka vendosur të zgjedh profesionin e gjyqtarit të futbollit në Shqipëri. Një profesion që nuk është shumë I vlerësuar dhe ndonjëherë edhe shumë I anatemuar, mos themi shar shumë. Pas pak.